أهل بيتي باجا جوف متى نتفسير السيوتت الله ما ضرور ثوت نتبرتت تي بيتم برالة مروس أبرجدو بابل كا ودرفوس سوريا الراد عيات اشتاد ابن جرير ابن مردوي ابو نعيمي كان ترسمتوار ن المعارفة ذا دلميو ابن عساكر ذا ابن النجار كان ترسمتوار se kur zbriti ajeti kuranor, në të vërtet ti e vetëm paralajmërues, e për çdo popull ka udhërrëpyes, i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dhe familjen e tij, e vendosi dorën në gjoksin e tij dhe tha, unë jam paralajmërues, e vendosi dorën e tij në shpatullin e Aliut, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe tha, ti je udhërrëpyes o Ali, me ty do të udhëzohen të udhëzuarit pas meje. Ibn Merdawi ka transmituar nga Ebu Berzetu el-Eslemi se e ka dëgjuar dërguar në Allahut pas i vendosit dorën në gjoksin e ti të thot ti e paralajmërues më pas e vendosit dorën në gjoksin e Aliut Allahut qoft i kënaqur me të dhe tha çdo popull ka udhërrëpyesin e ti Ibn Merdawi dhe Ibn Diyau kan transmituar në Mukharatu nga Ibn Abbasi se i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dhe familje ti kanë thënë Unë jam paralajmërues dhe Ali Ibn Ebu Talibi Allahu qoft i kënaqur me të është udhërrëfyes Abdullah Ibn Ahmed ka transmituar në Zawaidul Musnad nga Ibn Ebu Hatim nga At-Tabaraniu në Al-Awsat nga Hakimi në Sahihin e ti nga Ibn Merdawih nga Ibn Asakir nga Ali ibn Ebu Talibi Allahu qoft i kënaqur me të se i dërguari Allahut paqja dhe bekimi Allahut qoft mbi të dhe familjen e tij për fjalën e Allahut në të vërtet ti je vetëm paralajmërues e për çdo popull ka udhërrëfyes ka thënë unë jam paralajmërues ndërsa Aliu është udhërrëfyes